Lehi Brahimaj i liruar dje nga Tribunali i Hagës është pritur me nderime në vendlindjen e tij. Ai është shprehur i lumtur dhe pa thënë se rol kanë dhënë rol historik në ndërtimin e shtetit të Kosovës. Atmosfera festive për pritjen e ish luftëtarëve të lirisë, të cilët u liruan dje nga Tribunali Ndërkombëtar i Drejtësisë, ka vazhduar edhe gjatë ditës së sotme. Lehi Brahimaj është pritur sot në vendlindjen e tij në mënyrë madhështore nga bashkëvendasi të tij. Ai është shprehur plot emocion se ndjehet i lumtur që edhe një herë u konfirmua para botës lufta drejt e popullit shqiptar në Kosovë. Është emocionuese, një drejtësi e vonuar, nuk është drejtësi, po megjithatë UÇK-ja po tregon që ka bërë luftë drejt, pasertia ka ekzistuar u dorë vetëm i dëshmuar para tribunalit. Populli mos a din më së miri çfarë luftë kanë bënë. Po u dorë thonë para drejtësisë ndërkombëtare mi dëshmuar, ajo dëshmuar dje. Te këtu na kanë mënu pak, edhe po na mënojnë apet, po nuk jem nuk din çka më thonë, mos i rupë mua mi nal, ta që na kanë prunë këtë titull kombëtar, këtë liri tonë që se kemë pas kur. Ndryshe atmosferë më zbet me emocionet të përzira mbretronin sot në familjen e Idris Balajt, i cili është obliguar që dëvuaj dënimin e mëparshëm në burgun e Dubravës. E prita shumë emocione se më u bo pak gjate. Masi ka ardhë në Kosovë mirë është, edhe pse prap është në burgun e Dubravës, po besoj që edhe këtu tash gati sa i ka ardhë fundi, besoj që edhe këtu gjithçka do të shkojnë marë mirë. Besoj që edhe këtu shpejt do të kryet edhe vjen familjen e vetë. Ja, jo më gëzu shumë, e këmë festu bashkë me familjen dhe presë që sa më shpejt më ardhë në mesin tonë. Ndërka që ishe prori i lartë i ushtrisë lirimtare të Kosovës, Lehi Brahimaj, gjaditës e sot me ka vizituar kompleksin memorial në Shqiponje, ku pranvarëve të dëshmorëve të kombit ka bërë ndërime dhe vendosë kurora me lule.